Po, miq, kam ditë lindje nesër edhe gjendja ime është kjo. Me si po prestis duk do provimet e të shpëtoj një herë mirë e të jetoj e lumë të për gjithmonë si i rushja. Si urojnë Gjermanët. Asta po më bëri të qaj më urimin e saj. Kishim dy dit të zëna dhe i kisha bërë blok, por ja hoqa së të bëku se po prisja urimin e dy lindis. E dhe sa po më bëri të qaj. No idea you'd become this important to me. And now, I can't even imagine what life would be like without you. Because you mean so much. You do. I'm a groupie. You mean Jess? Ja ku erda unë, vajza ditë lindjes, por që... më rajot, aji, peshqiri, u prishtë në këmë. Por që nuk është se jam të shumë e lumë, por nuk e di pse, që ti të rishtë. Unë po bëjmë gati dhe do dalë, do festojmë ditë lindjen, se pari do takoja të shoqen timi Gjermanë, sepse ajo më ka ftuar. Dhe si pas asaj duhet që ajo të më qëra si mua, se unë kam ditë lindjen, kështë që unë duhet të jem pasha. Por i kam thënë që tek ne nuk funksionon në këtë lloj forme, nisim çik të dritën që të kemi më shumë dritë. Unë jam bërë gati edhe do t'ju marr me vete gjithë ditën sot. Ju dua shumë dhe ju falenderoj për nga zemra të gjithë ju që më keni shkruar në Instagram, që nuk më njihni dhe ju që më njihni gjithashtu, por sidomos ju që nuk më njihni, një pusje shumë të fortë. Edhe nuk e kam pritur sinqerisht, jam dhe shumë plot, pavarësisht se më mungon më vërtet pjesëtarë të mi të familjes. Ju dua jeni shumë të mirë. Po njerëz u bëra gati, kështu shpejt e shpejt, sepse si gjithmonë jam e vonesë, bëra dushin edhe nuk arrita do të bëjsha në kohë. Po ju atrekoj këtu pra. Kështu zgjodha të vishem tani me ju ditin, ndërsa në darkë të shohim. Aromatet parfum. Normalisht të dalësh kështu shpejt e shpejt, do harrosh shumë gjëra. Do harrosh edhe sytet. Do harrosh edhe trurin në shtëpi, siç ju e dha vetën. Se syze jo, parfum jo. Çdo që kështu me vrap, si gjithmonë. E qyteti sot ndri në shumë vab, gjithë njerëzit kanë dalë, unë jam djersit. Shikoni me kë jam unë dhe çfarë më ka sjell dashuria Albani, sa të ka skeshrim. Ua, gëzuar ditë lindje. Ah, mit ë, mit ë. Happy birthday. Ich liebe dich. Zeig mir dein und schau, was sie mir gebracht hat. O njerëz, kjo është shqiptare, nuk është si gjermane. Ich will nicht weinen. Zum Trinken beim Bäcker. Und du weißt, dass ich trinke immer dort Kaffee, deswegen. Bruna Godet Zürich. Edhe normalisht erdhëm në një restorant italian dhe çfarë porositëm? E dini ju? Ju dit, was war das ju dit? Rigatoni gorgonzola. Ah, me gorgonzola, makarona, këto makarona që në rigatoni dhe me gorgonzola. Edhe një salat. Ja kush nga u bashkua. Për që për lësiti? Besu. Kush nga u bashkua? Ja, ja. Ja, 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 ja. Birthday girl. Shikoni që më erdi nga Shqipëria, por shikoni që ka bler njërës, ka bler dhe tort, me për të muruar mua. Bruna të dua, të dua, të dua, të dua, të dua, të dua, dhe ti e dimi, ti e dimi, qaj, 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 dhe që, shku je ti, hej. Dhe kofi në shtëpi e në gjekë dhuratën që ja kam bërë vetës, sepse atë një akoma s'na i ka dhënë dhuratën.
shojmë në dark, se kemi dhe një dark tjetër. Opa. Oh, sa e bukur. Po që kjeti o alti, një sekund, se do shikojmë atë, o e zunave. Sa e bukur. Kjo është Smart TV. O, Smart Watch. Po e lidhë do tjetë e kje. Gjithsesi do të na japësh darkën edhe sikur, kështu që që ka shumë e buku. E gëzofshme Marinel, ke punuar për këtë ditë. Njerëz, unë për vete jam shumë shumë e lumtur, nuk e kisha pritur kurrë që do merra kaq shumë komente në këtë ditë lindje. Madje unë doja mos e tregoja fare në Instagram ose në Facebook ose ku ta diun sepse ndiem shumë sikur miku mosha. Po, nuk doja të thuja si kur jam plakur, po nese. Edhe prandaj nuk doja që të nxirja në këto rrjete sociale, po e gjithë se si unë doja bëj një video për ju. Mirë, altin, tjetë 30 vjetë, kështu që gjithë plakën një ditë me si ka sa ndije në këtu kokë, se unë në kokë në gjemë 20 vjetë, asin se vjetë që jo 15. Nese, do më lësh të ambaroj video. Kush është 27 vjetë? Unë. Do me thënë, Bruna më ka befasuar aqë shumë pra për ditë lindje sa, nuk e di, nuk e kam pritur, okej, okay, e kam pritur mesajin e urimit, kam pritur gjithë shka, por nuk prita që ajo të kishte porositur lule me njerinë dhe të mi dërgonte. E shreguar e zgjuar, sepse e di që me Altinin mund të kem kontakt, ose mund të kontroloj telefonin, edhe nuk e ka kërkuar nga Altinin, po nga njerinë, edhe... Më preku këtë gjami, thëmë të drejtë, në kërërë në lule, po pas taj, kur pash dhe tortën, që kishe bler dhe tortë për mua, aty me mbërte që... You are in my heart, girl. I love you. Shoqëria, pa shoqëri, unë nuk ja uroj kur kujtë mas këtë shoqëri, sepse shoqëria është që ja përveç familjes që një nga gjërat më të rëndësishme njetë. Ja njerës, këto janë lulet që... Mi ka bërë Bruna, që mi sa dhe Jerina, edhe i lash këtu. Kush po bëjt e bukur të dali prapë? Si qa? Ashtu si që. Dollëm në... Kure kishë të ditë lindje, në unë të thashë që nërë kush e ka ditë lindje në sotë? Në ma zionë të në cimë në gjë. Tu e pak, jam bajt? Kush e ka ditë lindjen sot? Gjeni se kush. Kush e ka ditë lindjen? Kush e do? Kjo ishte një përkëdhelje me... Dhun. Jo, thësht lun. O njerës, ne po dalim tani të ham darkën, do argën ca lek të tjera, se nuk ishim njëftushëm ato që argëm në drejt, në 70 euro, tani të shofim, do argëm. Ako ma lek? Ajde, ke punuar vërtet. Altin e ka një këngë sot që e këndon të ditën për mua. U rrite, u poqe, po nga mëndja mbete. Kardoqe. Shtjetër gjajë, po. Tani po ikim të takojmë gocat, gocat donin më bënë një mua një surprizë qashme. Po problemi që ndronë me mua që e mua nuk rojnë shumë gjatë surprizës, sepse unë i zbuloj shumë herët. Besoj Altin më ka bërë në një surprizë. Nuk e di, do shojmë. Më ke bërë në një surprizë, Altin? Jo. Sot jemi kombinuar fare. Nese. Dhe ne do ulemi të restorant Ilias, një restorant grek. Për shojmë qëfar do hama ti do ju të regoj. Unë të lë, pos më leti, të lutem si fëmi. Për të gjithë ju që thoni që gjamanët nuk bëjnë qefë, e keni gabim. Kaq po ju them. Inshallah na i sjellin dhe në një. Wow, sys, thank you shumë. Në vlog me Marinel. Vas hasë të këzë. Vas hasë të këzë. Hapni, a në foto këmë ahtë u Marinel la hapni. Wow, këzë dhe shumë. Aba jetësë. Nësë amit. Wow. Wow, shumë. Kur të prishet kjo edhe. Në rrëf video.
Prost. Prost. Erdi plata e parë. Kjo me djalë. Ua, geshenk, durat. A, tjetra. Diandre, geshenk. Që kemi përë? E, erdi. Po provojmë se ka bërë. Voice, voice. Voice moment. Finde studita. Give me a sense. Po marrë një po. Oh! Lezzet el mosare a eriti. Elo ma khatte ya po. Ich ndro eli, ku ich ndro, ich sife. Hey Deutsch. Ne ich ndro. Das gel. Lezzet el mosare. Tu fik qyriu me. Tu e dëshiren, tu e dëshiren. Pritani, ta kthejmë nga ana tjetër. Inshallah, ma provoj. Faleminderit. Fry pra se tu fik, o Marinela, fry se tu fik. Marinela, a do i frysh? A do i frysh qiriu të ndrom. Kam i orë që i them fry fry. Ta buku, tani. Nësë të së një shmërë. Nëjnë. Dëshira Marinelës provimet. Moment, moment, moment. Po vëmë rëzim, ma bëjë. Torta që nga putu. Nuk isha surprizë e fare. Jo, ishte që ashtu. Gjë, shkaci. Një, dy, tre. Me ndodhe për provimet e mija. Marinela, me ndodhe për provimet e mija. Inshallah. Edhe Jerina. Të dyja. Të dyja. Jetë të strishti këtësa. Jetë. O, Altin, hamë, Altin, po ti tjene. Këmë rendonë njeri, usë është 22, por... Në të vërtet. Në të vërtet, o. Êshtë plakur. Gjene, jetë të strishti. Si me në spasi. Hejma. Zë, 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 zë. Hey Macarena. Dy, tre. Laje, laje, kryci rosa. Laje, laje, kryci rosa. O sa bukure kërëce në goca. O sa bukure kërëce në goca. E laj, e laj. Laj, laj. Zvaj, taj. Sjam si kripa si piper, jam me ombëll si sheqer. Sjam si kripa si piper, jam me ombëll. So, so. Sjam si kripa si piper. Sjam si kripa si piper. Ja me ëmbël si sheqer. Ja me ëmbël si sheqer. Bravo! Alte oma, alte oma. E shull dikun brafu zi ilfe. Alte omas, alte omas. Ka kafe trinken, kafe trinken. Valla! Thank you for this Essen. Bro, bro. Bro. Tschüss, bro. Tschüss, bro. Tschüss, bro. Tschüss, bro. Tschüss. Tu janë dhe durata që mora atje nga gocat dhe nga Altini. Kjo është nga Juditi, lullet nga Brun. Kjo është prap nga Juditi, është një kupon tek një restorant ku më pik kafe qithmon. Prej 25 euro, shka bërë dhe këtë. Kjo është një qiri dhe kjo ka një aromë super, super të mirë. Edhe Altini më bëri zinxhirin e Pandorës. Shumë e bukur. Që ka një shkronjë A,
për veten e ti, s'po mdelja këtu, ka një kjo ky zinxhiri me këtë zinxhirin tjetër është familja, edhe kjo tjetra është sepse Altini e ka bler këtë zinxhirin ti që kanë pas provimin dhe ka marrë licencën gjermane, edhe e ka bler për në shenjë kujtimi të pritjes së lindjes që bëra un për licencën. Këtu është një parfum që është nga Rita. Këto janë nga pronarja e lokalit e Iliasit, të shqiptare dhe ajo është shumë e mirë, falenderoj. Edhe kjo është nga Rita. Këto janë Drita. Për këtu të shpia pra ambient romantik. Edhe kjo të fanta këtu është nga Naroda. Edhe kjo bukuroshja këtu është nga Jerina. Shumë të gjitha gocat për gjitha dhurata dhe i dua pa fund. Shumë. E ndishtë një di Marinella, ond Bruna. Në YouTube. Në YouTube.